Më ka ndëruar jetë djali 20 vjeç, e nëse unë e qaj, a mund ta hum atë në botën tjetër që mos ta gjejnë në xhenet? Është shumë gabim që t'ju themi njerëzve mos e qani të vdekurit tuaj. Shumë gabim. Islami nuk ka porositur në asnjë rast që mos të qahet i vdekurit. Ka porositur që mos të qahet me këngë, me vargje, mos turen e legji në prezent të gjenazës. Por që se një ju qanë për të vdekurin me një qame që del nga shpirti dhe buron nga shpirti, si që është rasti i nonës që mund të qaj fëmijën e vetë, apo i babës që mund të qaj fëmijën e vetë, apo i vllajt për vllajën e vetë, apo i motrës për vllajën e saj, apo i bashkëshortes për burrin e saj, kjo nuk është as pak e ndaluar, kjo është normale. Islami nuk ka ardhur në asnjë detaj të tij për të ndrydhur natyrshmërinë njerëzore të njeriu. Është natyrshme që njeriu në një moment caktuar shpërthejë vaj për njeriu në afër që ka humbur. Dhe kjo është krejtësisht normale. Ajo që është ndaluar në Islam është që turën vargje e të këndohet në sy të njerëzve, apo njeriu të shkuli flokët, siç bëjnë disa njerëz, apo të grisi rroba, apo ta qaj në prezencë të njerëzve duke thurë vargje apo duke kënduar në melodi e tjera e tjera. Kjo në Islam është ndaluar dhe konsiderohet prej xahilijetit, për cilën ka thënë pejgamberi alayhis sallatu wassalam, tre gjëra në ummetin tim është shumë e vështirë të shkulin njerëzit. Tre gjëra në ummetin tim, pra tre gjëra tek pasuesit e mi do të jenë shumë të vështira për ata, për pasuesit e mi që t'i heqin. Cilat janë këto tre gjëra? 1. Vaji për të vdekurin. Vaji për të vdekurin një qara normale që bëron nga shpirti dhe është natyrshme. Vaji me kuptimin e vajit, e vargjeve e tjerë e tjerë, ose shkulja e flokëve, grisja e rrobave e tjerë e tjerë. 1. 2. Ndikimi nga yjet, që do thotë do të ketë njerëz herë pas here prej muslimanëve që bëjnë sikur lexojnë yjet e tjerë e tjerë, dhe të tjerë që i besojnë dhe i pasojnë. 3. Ngritja e lëvdatave mbi parrulla të ignorancës. Lëvdatat mbi parrulla të ignorancës, që s'kan lidhë me fenë dhe me besimin. Që do thotë të të lavdrohesh apo të mbahesh me diçka që s'e ka thënë Zoti. Qoftë gjak, qoftë racë, qoftë ngjyrë, qoftë ku e diun diçka tjetër. Ignorancë, thënë gjuhën shqipe, apo thënë në kontekstin fetar, ignorancë. Çdo njeri që mbahet, që ngrihet, që do ta lartësoj veten e tij apo do të shfaq superioritet ndaj të tjerëve mbi diçka që është dhuratë e Zotit, siç është vendi ku jeton, siç është rraca, siç është gjaku, siç është ngjyra, në dhuratë e Zotit. Ti do të tregosh superior ndaj të tjerëve me diçka që ta ka dhënë Zoti, kjo është xahiliet. Kjo gjë quhet xahiliet. E rëndësishme është pejgamberi sa se ka përmend çfarë vajin apo goditjen e trupit, apo diçka tjetër që ka të bëjë domethënë me shfaqjen e mërzisë ndaj asaj që ka caktuar Zoti. Amë çose një qan normalisht, absolutisht. Kështu që Zoti ty të bashkoft me djalin tënd në xhenet dhe të mundsoft që të bësh vepra të mira që nëse ai është xhenetli edhe ti je xhenetlie. Nëse jeni të dy në xhenet, ta tërhiqni njëri tjetrin në gradat më të larta të xhenetit, apo të jeni ndërmjetësues për njëri tjetrin, qysh nga toka e mahsherit për në xhenet. Sepse Allahu xhela xhelalu ka thënë në Kur'an: "Walladhina amanu walhaqna bihim dhurriyyatihim", ata të cilët besuan, do t'i bashkojmë me familjet e tyre. Kështu që ky është një përgëzim për çdo besimtar dhe besimtar që humb dikën nga familja e tij. Allahu ka premtuar se do t'i bashkojë në xhenetet e tij.